Kinemaja shqiptare për 5 ditë me radhë nga data 15 deri me 20 tetor do të jetë prezente në Bukuresht në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë. Arkivi qendror i filmit ka përzgjedhur 6 filma artistik, të cilët do të shfaqen në kinema Euforia në Bukuresht. Filma që do të prezantohen për publikun atje janë kryesisht prodhime të viteve të fundit të kinematografisë shqiptare, si Gjalli i regjisorit Artan Minarolli, Lindje Perëndim Lindje i Gjergj Xhuvanit, Shqiptari me regji të Johannes Naber, Kukumi i Isa Qosjes, si dhe Përradh nga e kaluara me regji të Dimitër Anagnostit. O martojmë djalin, ose nëse do dalësh në arë. Në arë, unë? Po, ti. Unë? Ti, ti. Si jam i delë borë. Atëherë mbi e pjeta. Por kinemaja shqiptare përfaqësohet edhe me filme me trashë të shkurtër. Dita e fundit e Eloro Shestanit, me regji të Sokol Kerajt. Të gjithë filmat janë të subtitruar edhe në anglisht. Java e kinemasë shqiptare është organizuar nga Ambasada e Republikës së Shqipërisë në Bukuresht, Ministria e Kulturës së Rumanisë, Qendra Kinematografike Euforia dhe Arkivi Qendror Shtetror i Filmit në Shqipëri.